How are you? Yes, good to see you again. This is our wonderful minister, Belina. How are you? Wonderful. Did you have a good trip? Yes, yes. So Belinda and I grew up in this area. She grew up on that part of the hill. I grew up on the other part of the hill. And this in the communist era was where the selected students from all over the country come to the University of Tirana. Completely run down in the late 80s. That students were required in some of the buildings to be volunteers and build their own dormitory. Much like the buildings that were damaged in the earthquake, where a diplomat and a historian and musician were volunteering without expertise and cheap materials to build these very, very poor constructions. So where Belinda is a member of parliament, the Combinat, and in another area in Kino Studio, where was this massive neighborhood of volunteer work, which was mostly forced labor, where we had the most damage during the earthquake, and also this area, because a lot of the buildings were done in the late 80s with this cheap material. The work has already started, so Belinda is the authority, and the minister is the authority that manages the KfW EU energy efficiency and restructuring funds. So 15 of them will be under an audition for the structure. And then we will build 3 new, totally new, right? And after the audition, we probably will have to reinforce columns, but not completely collapse. We are investing in those buildings regarding the efficiency of energy, which is very important. So we're entering nowadays. to a very old building that will be completely stripped to the skeleton. And So then, this is still to be retrofitted. yeah. No, they will take the walls down. Will be just the skeleton. If there's a need after the audition for reinforcement, we'll do that. It depends from the audition, actually. They But then will- they'll have solar panels, and then when they're done, they'll be basically almost So self-sufficient. all the reconstruction is based on the efficiency of energy. This is the important thing to be said. And every building will be under audition regarding the structure, and then we will decide how to go forward with every of these buildings. We have 170 students. It's a male. In each building? No, in each building, no, it depends from the capacity, from the meter square. In total, we have 4,200 students in City Student 1. But this also creates an opportunity now. It's true. This is a golden moment. Yes. Those who are poor quality, basically, we call it kalaka. Pray how we are building. This is the house ministry of construction. Living substandard, even prior substandard to the war. Yeah. And they said, well, look, guys, then all of a sudden, small weekend house Yeah. out of nowhere. This is difficult, yes. There must be a reason why it's so, because the Prime Minister has never been. Përshëndetje. Dua në rast parë të bëj një falënderim për Komisionerin Várhelyi. Unë duhet t'ju falenderoj në emër të studentëve për mbështetjen, për suportin në këtë projekt që në gjykimin tonë do të sjellë një impakt shumë të madh social dhe ekonomik për mirë në jetesën e studentëve. Është një shprehje që thotë duhet një fshat për të rritur fëmijë. It takes a village to raise a child. Edhe unë besoj që ky është fshati ynë, ky është katundi ynë, ku disa në formën e donatorëve, disa në formën e agjencisë implementuese, ne si pronar të këtyre objekteve dhe të kësaj ndërmarrje që është qendra rezidenciale për studentët, do të duhet që të bashkëpunojmë me teknikët, me inxhinierët, me ndërtuesit, me kontraktorët dhe ky fshat të rrisë një fëmijë si dervishi që takuam para pak e godina që priste rikonstruksionin, për të dhënë pikërisht këtë mesazh, që këtu jemi të gjithë bashkë si një skuadër për të siguruar që prodhojmë një produkt cilësor, një produkt që i reziston të ardhmes. Edhe kur flasim për produkte që janë future proof, pra që i rezistojnë të ardhmes, nuk kuptojnë mësimet që ne kemi nxjerrë nga historia e tërmetit, nga historia pandemisë, nga historia e çmimeve të rritura të energjisë. Kjo do thotë jo vetëm ndërtesa më të mëdha, më të bukura, edhe më të bollshme, po dhe ndërtesa që janë eficiente, po dhe ndërtesa që konsumojnë pak energji, po dhe ndërtesa që duke përdorur, siç po flisim me Belindën, teknologji të reja,
të mund t'i bëjmë ballë një tërmeti të ardhshëm, larg qoftë apo situatave të vështira që mund të kemi. Unë kam 7 vite si kryetar bashkie i Tiranës, edhe pothuajse çdo vit kemi pasur nga një histori si ato që ndodhin një herë në 100 vjet. Mbaj mend vitin e parë në punë, nuk ra shi për 182 ditë. Edhe gjithë njerëzit që thoshin një thatësirë e tillë kryetar tha ndodh vetëm një herë në 100 vjet ta, kështu që nuk do ketë asnjë problem. Vitin e dytë ra aq shumë shi sa ishte mbushur edhe sheshi Skënderbej me ujë, kishte dalë lumi i Tiranës, gjithë zona e Sirikodrës, e Selvis. Ra aq shumë shi sa që shumica e ekspertëve që shikonin këto grafikët e motit thoshin kryetar mos u shqetëso, thotë se një herë në 100 vjet ndodh diçka e tillë. Vitin e tretë patëm aq shumë zjarre në Tiranë, dhe kush ka jetuar në kodrat e Tiranës se mban mend se si gjithë zona e Mulletit, e Petrelës, e Priskës, e Kasharit, e Ndroqit, gjithë zona e Dajtit, e Lindzës, zjarre kudo. Ishte njëjta kohë që po binin zjarre në Australi, në Kaliforni, dhe prapë ekspertët thanë kryetar mos e vrit mendjen, tha se një herë në 100 vjet ta ndodhi tragjedi e tillë dhe zjarre të tilla dhe Tirana do t'i përjetojë. Pastaj nuk e di a mbani mend, po vitin e katërt ra borë në Tiranë. Dhe sigurisht gjithë ata fansat tanë thanë, "Hama, ku i ke borpastruset?" Sigurisht ka borpastruse Belinda për borën që bie në veri të Shqipërisë, po s'kishte rënë borë në Tiranë qen 85-ën, kur unë isha 5 vjeç. Edhe prapë ekspertët thanë kryetar mos u shqetëso, tha se 3 ditë do shkri bora, tha herë në 100 vjet do bie borë në Riyadh dhe në lindjet mesme, nuk do bie borë në Tiranë. Vitin e 5 patëm tërmetin, tërmeti i madh i 2019-s dhe tërmeti tjetër i madh kishte qenë 1905 në Shkodër, i këtyre për masave. Edhe kryetar tha mjafton të shikosh statistika, tha 1105, 2019, një herë në 100 vjet tha ndodh një tërmet i kësaj natyre, pllaka tektonike shtriqen, kështu që do kaloj dhe kjo. Vitin e 6 ndodhi pandemia, që nga gripi spanjoll, 1918, pra një herë në 100 vjet, prapë ekspertët dolën dhe thanë kryetar mos e vrit mendjen ta se një herë në 100 vjet ndodh një pandemi e tillë, edhe do kaloj dhe kjo. Dhe në këtë vit 7 ka nisur një luftë që askush prej nesh nuk e priste, që do kishte në Europë një luftë, që çmimet e energjisë do çmendeni dhe sot ne na duhet në shumë kantiere të rimendojmë mënyrën se si do indeksohet për këto çmime që nuk u shkaktuan nga qeveria apo nga tregu lokal, po nga një bursë që në fakt impaktohet nga një luftë që ne mendonim që nga kohë e gjyshërve ta nuk do kishte më luftë në Europë. Pse po e them këtë? Jo për të shpotitur edhe për të bërë humor me ekspertët që çdo tragjedi mundohen të qetësojnë duke thënë që ndodh një herë në shekull, një herë në 100 vjet. Po për të theksuar që jetojmë në disa kohë, jo vetëm ku shumë prej gjërave që ndodhin një herë në 100 vjet janë paketuar në gjeneratën tonë, shumë prej këtyre gjërave janë paketuar në mandatin tonë. Mandatet tona 4 vjeçare, si ministër, kryetar bashkie, komisioner, aty ku jemi thirrur që të shërbejmë. Dhe kur flas për ndërtesë ose investime future proof, nuk kuptoj pikërisht këtë, që jo të gjendemi në një situatë ardhshme ku prapë një ekspert do thotë kryetar një herë në 100 vjet ndodh kjo dhe ta kalojmë me këtë lloj sportiviteti, po të mendojmë tani për situatat që kemi parë dhe kemi mësuar, apo çfarë presim në një të ardhme që gjithmonë më shumë ka shumë pikpyetje. Po them është e pasigurt, po ka shumë pikpyetje në kohën ku po jetojmë sot. Kështu që sot kam vetëm një fjalë falënderimi për kolegen, motrën, shoqen time dhe bashkëpunëtoren më të afërt Belindën në këtë proces. Falënderimi i dytë është patjetër për komisionerin. Unë e kuptoj që me gjithë dëshirën e komisionerit, disa vullnete janë përtej dëshirës tij. Jam i sigurt që nëse pyesim Olivér Várhelyin, Shqipëria duhet të kishte hyrë në Bashkimin Evropian dje, jo sot, jo nesër, dje. Po kjo nuk është çështje dëshirës. Janë 28 vende, kanë konfigurime të ndryshme, ka një lëvizje të partive populiste, ka plot arsye pse nuk jemi aty ku ndrojmë që të ishim. Ajo që mund të bëjmë sot është ne ndërtojmë një copë Europe këtu. Nëse ky konvikt ndihet si Europë, po ai konvikti ku ishim nuk ndihet si Europë, nëse e bëjmë edhe atë konviktin tjetër të ndihet si në Europë, kemi bërë europianizimin tonë, duke parë Europën jo si një destinacion i vajtjes në Bruksel, po si një destinacion brenda nesh, i rregullimit të atyre copave të vogla, si ajo loja puzzle. Nëse secili prej nesh sigurohet që ajo copza e vet është europiane, e kemi ndërtuar ose e kemi kryer misionin ton këtu, dhe pastaj kur vullnetet puqen, avancojmë dhe politikisht. Ndaj dhe për këtë kam shumë mirënjohje, sepse e gjykoj si një proces europianizimi brenda vetes, brenda nesh. Edhe unë besoj që për shumë student, 4200 këtu, po edhe në rezidencat e tjera që kemi në Universitetin Bujqësor, tek inxhinieria, tek mjekësia, është porta e parë e dikujt që vjen nga provinca për në Tiranë, dhe siç kemi parë statistikisht,
9 nga 10 studentë si ideali që takuam nuk do kthehen në fshatin e tyre ose në qytetin e tyre. Nuk jam këtu ta gjykoj është mirë apo është keq, jam këtu për të thënë që ky është realiteti. Dhe këta janë qytetarët e parë Tiranës dhe ardha në një ambient të tillë është mënyra se si ne I themi dikujt mirë se erdhe në një vend mundësish, ku rrogat janë pak më të larta se ky qytet, ku mundësitë janë më të mëdha, ku shkalla e mobilitetit lëviz pak më shpejt se sa në një provincë të fjetur, dhe do donim që kjo mirëseardhje, fal kontributit qeverisë shqiptare, dhe të Komisionit Evropian, miqve tanë të KFV-s dhe gjithë donatorëve të tjerë, të ishte realisht një port ku fillon ndihesh si në Europë, që në stacionin tënd të parë të jetës së re në kryeqytetin tonë që rritet çdo vit edhe më shumë. Në vitet e sotme, është shumë e rëndësishme që të kuptojmë se siguria energjetike është thelbësore për këtë. Situata e re, një situatë e re gjeopolitike me cilën po përballet e gjithë bota, pasi globalizimi ka bërë që askush mos jetë I mund nga asgjë, as nga pandemia, as nga lufta që ndodh në Ukrainë. Kështu që gjithçka që ndodh në çdo sektor të botës reflektohet më njëherë edhe tek ne. Pra në ditët kur energjia është një nga arsyet kryesore në kësaj lufte, duhet kuptuar qartë që eficienca e energjisë është ajo që mund të jetë njëra nga zgjidhjet. Për të shpëtuar sa më shumë energji, për të krijuar depozita të tilla, për t'i dhënë mundësi çdo qytetari që mos t'i mungojë ky produkt jetësor praktikisht. Kështu që prej disa kohësh Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, duke ngritur fillimisht Agjencinë e Eficiencës së Energjisë, ka filluar që të riabilitojë ndërtesat qeveritare, duke nisur nga ndërtesat administrative, tek spitalet, shkollat dhe sot këtu ku jemi tek të gjitha këto ndërtesa ku jetojnë e ardhme e ndonjët, siç e tha edhe Erioni, për t'i kthyer ato në ndërtesa me eficiencë energjie. Let me give you my own story too. Because looking at this, what we see and looking outside, what we see is the real integration of Albania into the European Union. Dhe në fakt ajo që shikojmë këtu, jo vetëm në këtë fotografi, por ajo që pamë në sot, është integrimi I vërtetë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Because everybody in the press and the public are talking about IGCs, this document, that document, this negotiation, that negotiation. This is all very interesting, all very important, but this is not the real purpose of the whole exercise. The real purpose of the whole exercise is to bring European standards to Albania and bring Albania into the European Union. One of the big assets we barely talk about of Albania is its youth. It's the youth who will build Albania. It's the youth who will bring growth and jobs to Albania. And quality education where it all starts. Quality education which will help them to get to jobs, which will give them skills the real economy needs, which will bring